Vjen keq për ata njerëz dashakeqas që hapën këto lajme në fillim, pa parë filmin. Madje lajmet kanë dalë edhe 3-4 ditë para se të shfaqej premiera në Tiranë. Megjithatë, ja u di për falënderit, sepse ishte një marketing shumë i mirë që i bën filmit, sepse edhe ata që nuk e kishin mend të vinin ta shikonin, erdhën e parë që të konstatonin dhe të si thosh konfirmonin vetë a është vërtet apo jo ky lajm. Ne u pritëm shumë mirë, madje jam shumë falënderues popullit të Tropojës, kryetarit bashkisë, pasi më bën mua qytetar nderi dhe që më organizuar gjithë atë pritje madhështore me 1200 veta, të cilët u shkrin, themi neve, duke qeshur.